Sot në masa të shtuara të sigurisë në gjykatën e Tetovës është sjellur 24 vjeçari me iniciale GJ nga fshati Debreshi Gostivarit, i cili dyshohet se ka kryer 13 vjedhje dhe 7 tentativa vjedhjeje, gjithnjë duke i referuar statistikave të Ministrisë së Punëve të Brendshme. Sipas policisë, gjatë periudhës nga muaj maj 2017 dhe deri në janar të 2018, në rajonin e Tetovës i dyshuari me përdorim të forcës fizike dhe mjeteve përgoditje ka hyrë në bastore sportive, markete, dyqane, farmaci këmbimore, kompani sigurimi dhe xhami, nga ku ka marrë para, cigare, seftë të metalë dhe pistolet. Në këtë mënyrë ai ka arritur të vjedhë gjëra të ndryshme që kapin shumën e 295.000 denarëve.